Ndërsa gjithë politikanët, ashtu si shumica e shqiptarëve, shijonin sot një ditë pushimi, i vetmi politikan që ishte në punë ishte Lulzim Basha. Normal, sot është një prilli. Basha doli dhe foli sikur antarësimi në NATO ishte merit e tij, ndërkohë që merita e vetme e tij si ministri i jashtëm NATO ishte të detonte protokollin kur erdhi Bush nga shkallët e avionit deri kur presidenti amerikan hipi në makinë. Ndërsa në Strasburg e vetja merit e Bashës ishte busjesha e tij konstante para kamerave. Por tashmë gënjeshtrat e kryetarit të Partisë Demokratike Zyrtare nuk i ka përcen më njëri. Mediat po i kujtojnë atij çdo ditë dhe gjëra që ka thënë edhe para pak muajsh. Gjëra që pa u dridhur syri del dhe i përgjinjështron, pa kërkuar ndjes, bile pa pritur asnjë prillin. Ndaj nuk duhet na duke çudi që megjithëse izoluar Sali Berisha arriti të rreshtoj poshtë balkonit të tij politik, shumicën ndërmuese të grupit parlamentar demokrat përfshirë dhe ish prokrasit më të flakë të Lulzim Bashës. Bile dhe vetë brenda grupit vogël të Bashës kanë filluar krizat e para, në mos për veprimet e tij të gabuara, së paku për ankthin që i ka kapur që tani për dështimin katastrofik të vitit 2025 në zgjedhjet e cilit Partia Demokratike Zyrtare rrezikon seriozisht mos u fare në konvent. Dakordësia që u arrit në parlament mes foltorës dhe shumicës erdhi padyshim edhe nga dështimi i Partisë Demokratike Zyrtare për të pranuar ftesën që e morë para nga shumica, nga reforma zgjedhore dhe deri tek amnistia penale. Për më shumë kjo dakordësi u bekua edhe nga amerikanët, autorët de facto të asaj që i kanë ngjarë Sali Berishës në dy vitet e fundit. Sigurisht tani vëmendja është nga imbiquajturi Komisioni Reformave dhe Ligjeve me Shumicë të Cilësuar i ngjashëm me formulën e komisionit tashmë të vdekur të reformës zgjedhore. Ky komision do bashkëdrejtohet nga gjiknurit e Byryk Bashi. Fillimisht do të jetë amnistia penale, pastaj vëmendja do të jetë reforma zgjedhore, në cilën duhet thënë se foltorja ka kërkesa më modeste se sa Lulzim Basha. Po ndërkohë në tavolinë majoranca ka hedhur edhe prova force. Një prej tyre është hetimi mediave dhe parave të dyshim të pastyre. Media që duhet thënë në shumicë ndërmuese godasin qeverinë, kryeministrin, ministra dhe bashkiak socialist. Në një prej tyre rrallë merret me humor, edhe me Lulzim Bashën. Dakordsi që vazhdon, apo thirrëm më shpejt se sa duhet, tok, tok. Për këtë do të flasim sonte. Sigle. Mi se vini në rrëdhëstorë me mua në programë është zonja Durata Çupi, deputete Partisë Demokratike, antare Komisionit të Reformave dhe Ligjeve me Shumicë Cilësuar. Mi mbrëma, zonja Çupi, faleminderit që jeni sonit në esi. Mbrëma, faleminderit. Bashkë për mua është dhe mentor Nazaro, kolegu im, mbrëma, mentor. Mbrëma. Zonja Çupi, jeni antare e ati komisioni, po me sa kam dëgjuar, jeni, ja, jeni antare, por mund t'i hapni rrugë bashës, apo përfaqësuesit bashës nëse ata duan vinë. Kumen, ose ju, ose zoti me diu, është e vërtet apo jo? Komisioni është konstituar javën e kaluar, si që keni ndjekur, ne jemi tre përfaqësuesit e opozitës, ashtu si që kemi rënë dakord, jemi të hapur për çështjet veçanta, të mirpresim, të dëgjojmë dhe të bëjmë pjesë të diskutimit dhe çdo përfaqësues tjetër të opozitës. Pra, aty është një vend cilin duket se zoti Basha sigurisht prap nuk do ta marrë, por është një vend për të apo jo? Si ka mundësi që temi çështja e Partisë Demokratike temi precipitoi në këtë mënyrë? Pasi ju keni qenë mbështetës e zotit Basha, bashkëpunëtorët janë ngushtë apo jo? Dhe natyrisht lëvizja juaj u pa me interes kur ju themi switch sides tonë anglisht, pra në një farë mënyrë ndruat krah brenda atij debati temi brenda selis blu. Po tashmë në gjithë qytetarët, po dhe juve opinionistët, por edhe në deputetët dhe përfaqësues të Partisë Demokratike i dim gjitha konsekuencat që ka pasur opozitarizmi në këto vite, sidomos mbas vitit 2021 me vendimin e 9 shtatorit. Natyrisht nuk është e mirë për vendin, nuk është e mirë për opozitarizmin kjo përçarje e opozitës. Është e vërtet ajo që thatë, ne ishim një grup deputetësh që të themi që ndruam në mes, me qasjen për të ngritur një opozit më të fort, me një alternativ, tre opozitare dhe për qenë alternativ nesër qeverisëse. Faktet e këtyre viteve dhe zhvillimet politike e këtyre viteve treguan që nuk gjetëm mbështetje, qoftë ky grup, qoftë edhe grupi i zotit Basha. Përkundrazi, mbështetja më të madhe në opozit e kishte zoti Berisha, edhe me gjithë konsekuencat të themit partnerëve tanë ndërkombëtar dhe
tashmë dihet. Prapa ju treguaj që ishte. Po gjithmonë është ajo ideja, sigurisht zoti Berisha është i njëri fort politik. Bile ne kemi thënë me mentorin dhe para zgjedhjeve të 14 majit që un kam qenë i sigurt që rezultati i zotit Berisha jo thjesht sepse u treguan zgjedhjet e pjesëme të marsit vitit 2022, por sepse realisht ne e njohim politikën, e njohim aktorët dhe un besoj i zoti Berisha Vilanuaj ka fare nevojën e një logoje në vetvete, pasi logo është ai vetë, Partia Demokratike është ai. Kjo këtë e kam thënë para 14 majit pavarësisht rezervave që kam ndaj kryeministrit. Por si kjo që ndodhi për shkak thjesht meritës Berishës apo dhe temi paafësisë së grupit të ri drejtues Partisë Demokratike për tu? Jo, un mendoj që kishte një reagim të demokratëve ose gjatë duke parë gjithë historinë 30 vjeçare kontributet e zotit Berisha, por dhe nga ana tjetër duke parë një qeverisje totalisht korruptuar, duke parë një kryeministë totalisht korruptuar, një qeverisje që degradon, një qeverisje që vjedh, që është e korruptuar, që ka regres në gjitha standardet në këto vite, patjetër kishte një pritshmëri që nëse do kishte po themi non grata apo konsekuenca të themi ndaj ndërkombëtarët, fillimisht ne mendojmë që duhet fillonin me këtë kryeministër që kemi. Dhe prandaj demokratët patën një qëndrim në përkrahje të zotit Berisha, një kryeministër që ka qenë i suksesshëm në 8 vitet e qeverisjes, sidomos në vitin 2005-2009, ku sot për shembull mund edhe të përkujtojmë 15 vjetorin e futjes në NATO, patjetër një kontribut i jashtëzakonshëm i qeverisjes Berisha në atë kohë, dhe më pas një ish kryeministër që kishte 10 vite që nuk ishte më në qeveri. Dhe prandaj ka dhe një shpjegim ku demokratët e mbështetën në lëvizjen e zotit Berisha dhe jemi këtu ku jemi sot. Pra e tonë nuk ka qenë pavësi e bashkë? Zoti Balla, unë jam 30 vjet në Partinë Demokratike. Jam që në lëvizjen e dhjetorit, pavarësisht unë nuk i përkas atyre individve që flasin për vete dhe s'kam thënë kur. Të restit parë që japin intervistë. Që s'kam thënë kur. Po, nuk e kam thënë kur, nuk jam ftuar në këtë. Pra jam 30 vjet në Partinë Demokratike, jam që nga 2009 në struktura drejtuese të Partisë Demokratike. Kam punuar me zotin Berisha, kam qenë varse, ashtu siç kam punuar me zotin Basha. Mendoj që kemi bërë një opozitë fort mbas vitit 2013, nuk mund ta përkufizoj ndryshe, themi, kemi bërë denoncime të forta, kemi bërë proteste të forta. Nuk di çfarë ka ndodhur, nuk do isha e drejtë nëse do të cënoja njërin apo tjetrin në këtë qëndrim në 10 vitet e opozitarizmit ton. Faktet treguan që ne në vitin 2021 nuk kemi gjenie themi të drejtonim Shqipërinë apo të qeverisnim Shqipërinë. E për këtë, padyshim që aktorët kryesor të fajit janë zoti Basha, zoti Berisha, por dhe gjithë ne që pretendojmë që të kemi qenë elitën e Partisë Demokratike të opozitarizmit. Mentor, ka një diskutim sot në frontin temi opozitar, a te kjo federata, a duhet t'jenë në gjithë, kjo është pyetje retorike, ose normalisht një federatë bashkuar opozitare duhet të ketë gjithë faktorët brenda. Por sigurisht që duket që bashkimi nuk është i lehtë. Basha ka lëshuar një kështu para pak javësh ku foli për një detant, po nuk duket që ka një rezonancë nga krahu tjetër, e themi nga zoti Berisha. Pra a mund të ketë një federatë pa një bashkim total ose sa dëm do t'i bënte kësaj federate, e cila duket që ka shumicën e partive opozitare, po nuk e ka të gjitha, në nesër pastensa në rezultate zgjedhjeve. Shko, unë kam bindjen që ajo që është vota opozitare ose elektorati pa kënaqur me qeverisjen është shumë i madh. E kam bindjen time, e kam përgatitur bileqin më herët që para disa vjetësh, që është më shumë se sa gjysma. Thjesht dhe vetëm ai nuk motivohet nga forma që merr i ashtu quajtur i opozitarizëm, qoftë federat, qoftë një parti e bashkuar me Berishën krya, me Bashën krya, me dy bashkë. Pra, i mbajmë pikpamjes që opozitarizmi ka nevojë për figura të reja përfaqësuese, për një doktrinë të re përfaqësuese që të jetë sa më gjithëpërfshirëse, jo thjesht etiketuar si e djathtë, siç bëhet nga disa zëra, do të thonë që unë i quaj snob brenda kampit opozitar që flasin për një rikthim të konservatorizmit.
Sot nuk jetojmë kohën e partive ideologjike, do të thënë rama ka e populizmit. E populizmit, ne kemi kuptuar këtë rama e cili i përqafon në mënyrë fluktuante të gjithë kauzat, të gjitha kauzat, qofshin majta, qofshin djata, qofshin ambientaliste. Bile tani po heq dorë nga taksa progresive. Pra, në qershorë do kemi ndryshim. Përballë një kundërshtari të tillë kaq ideologjik, kaq pa parim, po flasim pikpamje të kauzave. Nuk mund të sillesh domethënë me sektarizëm ideologjik. Dhe përballë Ramës, megjithatë, askush prej domethënë gjithë këto përpjekje mua më krijojnë vetëm keqardhje. Nuk besoj që ato do të arrijnë ta mobilizojnë këtë elektorat të fjetur, gri, dikur demokrat, të cilët janë pak kënaqur me qeverisën për gjithë arsyet që mund të thotë që i renditi dhe zonja. Unë pra mendoj që mund të kemi kompaktësim nëpërmjet një forme efektive, federimi, por që megjithatë do të ketë atë problemin kryesor, kush do ta udhëheqë federatën, sepse aparat ushtarak, qoftë kontrollin civil mbi ushtri, qoftë funksionimin e shtetit ton ligjor, qoftë edhe sistemi politik, pak në këtë kuptim, ishte merit ekskluzive e Shtetet Bashkuara të Amerikës, e qasjes së tyre, madje pak më drejt kishte Meta kur e përkujtoi këtë me ata foton që kishte postuar me generalin Powell, që ishte sekretar shteti, pra Adriatiku Pesa, që ishte një përpjekje, pra e amerikanëve që të fusin gjithë këto vende, pra ishte dëshira tyre, vullneti tyre politik që bëri që të kapërceheshin edhe ato pengesa brenda vendeve anëtare të NATO-s, po edhe të mbylleshin syt përballë asaj që ndodhi në me rastin e Gërdecës. Kështu që kjo është një dëshmi e kësaj luftës brendshme ndër opozitare, brenda kësaj federatës potenciale, për një të ashtu quajtur merit historike që ka e djatha, pastaj Rama e mbylli me foton, videon cilat ishte vetëm vetë afër Shtortenbergut e gjithë tjerat. Në fakt, ajo është një merit, pra, si që përmendëm që se do duhet ishte e gjithë parve. Kur tenton të marri merita... Argumenti ju e vlen për të gjithë kryeministrat. Kur tenton të marri merita, zoti Rama, imagino, zoti Berisha që ka qenë aktori kryesor, dhe merita mund t'i marri Berisha, por dhe merita. Vedem një gjë, zoja që t'i kujtoj vedem një gjë, përsa një gjë që shpesh e harrohet. Pas Gërdecit, opozita nga mbajtë një miting Shirin Skënderbej, nëse unë s'ka bëj, po besoj jam i sak Shirin Skënderbej, ku Rama, si kryetari opozitës, me gjithë se ishte në përplasje me Meta, Meta kërkon rëzimin e qeveris, dhe protesta kundër qeveris pas Gërdecit, Rama, ju vetëm që mbajnë një mitin ku shprehu mbështetjen për antarësimin e Shqipërisë NATO, ishte kryetari i opozitës, por bërë edhe një gjë, një farë mënyrë, një kohësisht kërkohet edhe një farë ndjese në emër të së shkuar që përfaqësonte partia socialiste. Dhe videon të spitalit. Videon të spitalit pastaj. Jo, spitali është tjetër. Flas për këtë mitingun që është mbajtur. Thjesht për treguar këtu që jo se do janë qendrime politike të liderëve. Të liderëve. Thjesht për të konfirmuar që të gjithë kanë qenë në një vektor. Zoti Berisha patyshim ishte kryeministër dhe ai dhe zoti Topi vun, letemi firmat zyrtare. Këta janë qëndrime politike dhe një lloj konsensusi bipartiak për të arritur atë çfarë arritëm në vitin 2009. Mos harrojmë që pjesë e delegacioneve për shembull në NATO ishin përfaqësues të Partisë Socialiste. Mos harrojmë që në takime në konferencë, po zonja Leska ishte një përfaqësues, se do merrnim gjithë Partinë Socialiste. Sot ke Partinë Socialiste që nuk tëfton asnjë nga këto ceremonitë rëndësishme të themi, qoftë edhe si trashëgimi e lëvizjeve politike. Nuk juftonte se s'kishte të rënë dakord akoma, tani do juftojnë. Mos kishte të rënë dakord. Kam përshtypjen që dakordësia apo si më thon ulja e palëve në jep vendit një lloj legitimiteti demokratik ku përfaqësohen gjitha palët, sepse vendimarrjet politike nga njëra palë patjetër që lënë pak në aqur gjysmën paktën të qytetarëve. Pra, i jep një lloj legitimiteti demokratik vendit dhe kjo ishte dhe rasti ku në vitin 2009, i jep një lloj stabiliteti politik, një lloj besueshmërie politike, i jep një lloj stabiliteti, themi, dhe besueshmërie edhe për rritjen e biznesit dhe për afrimin e biznesit. Pra, ulja e palëve, kemi normalitet. Shkoj dieta gdhemi mëngjes në një luftë. Po shikoj, isha në një studio tjetër ku kishte një gazetari kishte përgatitur një material ku rreth që nga viti 91 ne kishim rreth 60 raste krizash. Dhe në të 60 raste krizash është dashur të ndodhi kriza dhe më pas të ulen palët. Dhe kjo mbas 30 vitesh demokraci nuk duhet ndodhet në një vend të themit NATO-s apo të vendit bashkimit evropian. Ishin kushtet edhe mbas çdo krize duhet ketë.
Pra, po, temi opinionin ndërkom, temi aleatët që thonin me këtë pjesë opozitës, jo me këtë pjesë opozitës, po dhe këtu unë shof temi atë momentin e stresit që ka një pjesë shoqërisë me zotin Basha, i cilit ju dha një temi një rast i art, nga i cili jo vetëm zditit përfitoj vet, po një farë mënyre edhe vonoi këtë procesin e normalizimin, se në fund pare, nëse do kështë e qënë puna kështu, ma tere kjo gjëja duhet shëndodhë që në fillim. Pra, gjithë kjo kohë humë dhe në fund fare, ku arritëm që ka i kompromis, ajo dakordësi politike, u arritë poshtë balkonin Zotit Berisha, themi në njërë simbolike. Dakordësitë politike janë gjithmonë të pritshme nga qytetarët. Po ta shikosh është e pritshme nga qytetarët. Zoti Basha, ju shmang reformës zgjedhore, ju shmang reformës administrative. Në fund fare ju shmang temi diskutime për amnistinë. Vende pesë kushte o këto pesë kushte orashe fisha. Ju i përkisni gazetarëve që e doni të vërtetën, e doni të vërtetën. Politika e vërteta duhet pranuar që shumica e opozitarizmit është në krah Zotit Berisha, që shumica e grupit parlamentar është në krah Zotit Berisha. Dhe nuk mund bësh sikur se shoh dhe nuk mund bësh sikur nuk e kuptoj. Pra, në momentin që janë të gjitha strukturat në gjithë Shqipërinë, fitohen disa bashki, ku fitohen disa bashki nga Zoti Berisha, ku ka strukturat në gjithë Shqipërinë, ku ka grupin më të madh parlamentar, se dhe ne që ishim në mes, u bashkuam me grupin për të dhënë qasjen e bashkimit, vetëm të bashkuar mund kemi një alternativë tjetër ndaj këtij pushteti. Mos harrojmë që kemi një pushtet përbindësh përballë. Mos harrojmë që shqiptarët i kanë jashtë, ne kemi ironinë më të madhe që ndodh në një vend të flas demokratik. Shqiptarët i kanë jashtë, qeveritarët futen burg. Dhe kush po e drejton këtë vend? Kush drejtohet të vend? Mos harro këtë tretë. Se dhe kjo është e rëndësishme te ky ekuacioni që nuk ka gjejmë. Kjo është kontradikta e madhe. Ne kemi raportet ose BEO dirit regresive në 10 vitet e fundit. Ne kemi deformime të rezultateve zgjedhore. Ne nuk mund bëjmë sikur nuk e kuptojmë këtë çështje. Ne kemi marrveshjen e 5 qershorit që u arrit marrveshja e 5 qershorit 2020 dhe